Pejgamberi alayhi salam nuk na lejohet dhe ata haxhit të cilët kanë shkuar në haxh dhe janë shkuar te kodra e Uhudit dhe i kanë bërë vorrat e shuhadave, aty ku gjitet vorri i pejgamberit, i vorrit pejgamberit Hamzës, janë gati 1 hektara më shumë të thurur disa vorre, 70 vorre, 1 hektar thurur rreth 50 mbi 3-4 metra apo 5 metra. Pse? Vetëm e vetëm mos milion njerëzit mu afruhe e me bo shirk, la ilaha illallah. Vetëm për që ata i kanë thurë, sepse njerëzit shkojnë prej tonë botës, nuk e kanë akidën dhe besimin e njëjtë, sepse dikush ka ma shumë dije, dikush ma pak, dhe bjenë në kufër të tilë, apo bjenë në këtë qështë që është gjunahi madhë. E ne të ndërruar dhe zërë musliman, për çdo mjet, pse tash në mënyrë politike, mënyrë sociale, mënyrë ekonomike, kemi futë këtë qështë, sepse për çdo mjet, kjo është hakon vazhdi, për çdo mjet duhet më shku të vorë i filan dëshmorit, e filan atje komandantit, e filan filonit, e alonit që më kënkon gjallë dhe këshim bo horë dhe ma horë, po tash masi është dek, dek në respektojnë, kjo është një gjë për cilave është hurë në një trend të pak thyë shumë shirku dhe është të stimulua nga parja jonë. Orë duke stimulu nga parja jonë dhe jemja, dhe keme parë zënimin edhe ti edhe une, mas pari, që na e ndihmojnë një gjithë të tilë, mandej edhe ata të cilet e regulojnë një gjithë të tilë. Mandej hiq ma larkë se 100-200 metra këtu posë që kështë do vjetë. Dhe këtë mirë, por sot, edhe ata të cilet fali namaz, edhe ata të cilet jenë haqjilir, edhe ata të cilet e në grotë haqjëlarve apo grotë haqjive të muslimanve, e kanë një problem, sot e kanë gjithë ditën për me dole me i bon zezat e të zezave, duke shku në për tyrve, duke shku në për vende që është dita e kuna? Po mjerë keshi për dini. Po mjerë keshi për dini. Sepse kjo është dita e shkive jo muslimanve. Kjo është dita e shkive jo muslimanve. Qaj njeri që sot e ka vequ këti për deshit, dhe e ka vequ këti sot për nesmës, dije se aji ka bo zotit, shirk dhe i mjeri aji që ka me dini. I mjeri aji. I mjeri aji, apo ajo. Shumë njerëz e kanë shur rrugën e Allahut, nuk kanë fëmijë, e dojnë me gjithë fëmijë në përmes shirkiot. Shumë njerëz ndëruar vëllezër musliman kanë probleme familjare dhe mendojnë se sot dita sotit ka me gjithë problemin. O vëllazni, vëllahi, vëllahi, kjo dit është ditë si kur djedhë pënestra, por ata të cilët e kanë vequn këti dhe e vequn këti dit, dijeni se ta jënë duke luftuar Allahum duke ba Allahut orë të pëllët. Duke i ba Allahut shok, duke i ba Allahut rivalitet, dhe të gjithë ata të rinjë dhe të reja, të cilët sot e kanë vequa dhe dalin në piknik me qëllim të kësoj dite, ata janë pjesëtar të mushrikinve, ata janë pjesëtar të shirkut vallat. Dhe shumë njerëz e shfrytëzojnë këtë ditë për me dalë me bo biznis, ku nuk u zonë atë biznismeni dhe pështë halal, halal o biznisi o vlasni, nuk u zonë me stimulu atë biznismeni as kush për me regullu e një qështje në sistem tijë. Pra ta ndërrua mesër, e kemë, s'kemi qare pa e thonë hakun, sepse nuk është sot, po prej që sa vjetë jëmë imam, duke ditë se na kur kemi qenë thmi prind tanë, ditën e shëngjeshtë nga ka lidhë pej, e nga kanë stërpik me hitha, e kanë gjitë në përdritare shirënje, e kanë bëhë punë në qëllet, nuk duhet një bëhë, krejtë të jënë shirkë, vëllahi, të nuk kanë bëjnë, nuk jënë në Kur'an, as nuk janë në sunet, po këto i lufton Allahu dhe pejgamberi. Ai i cili hinën këtë loj, ai i cili hinën këtë lom, nuk mundet me falë namaz. Ai i cili ka hinë këtë lom, namazë nuk i pranohet. Ai i cili hinë këtë loj, pe kësaj loje nuk ka më dalë përvec se ka shkuë në lomën e gjehnemit, në vërhullat e zjarët e gjehnemit, më të cilat Allahu Gjallahu Ala shumë mire din se kush ka me qeni shmeturat cili jo. A të ndërrua dhe se musliman, ju të rritë si do mësë, e të reja të cilin, sot, është bo një dit, dhe kështetë jo, në shalan, nuk ka lomën, atë festat shtrigave, atë dreshnëve, atë birave, këtë ditë kuna, pa ishtë i, në kushtetur, atë keni kujdes sepse vëllah, vëllah ata që kanë bërë këtë kushtetut jenë binamaz dhe s'dina sa vdes më marë, s'din shahadet më ra. Dijeni se këtë shtetë jenë të ullëhet shafirat, atat të cilet e kemi hik një shkatë dhe në kanor qindra shkije këtu, mos harani, këto asë e thëmë fjarë me plët kuptimit dhe përgjësi, nuk i tunda veç Allah Gjellivala, e kemi hik shkatë sërbin dhe kemi sërb dhirë të plët, fuqë plët këtë botës. Në kanë ardhë dhe lujnë me neva, nuk jemi të e po, vetë jemi të e po, sepse qysh më ta zhjedhin kryetarin e, qysh më ta zhjedhin filonën e alonën, a i se cili njeri ka qehme bani qënë vetit.
se cili njeri ka qenë diçka të vetën me po. Me lo një kulturë vetën, një ide të vetën. Dhe kanë gjithë vendin e këtyre muslimanëve me lujt, me neve, futin ideologi, futin mendime, shumëta. Dhe rinia jo në kuasë, të droga, të alkoholi, të zinaj. Këtu i gjonë, të dëndonisë edhe muslimanët. Për shemë dhe muslimanët, nuk e din muslimanë se veç feje e sa nuk bënë me dorë me grunë. Hajde që s'del, del, po dhe bënë, po zina me grunë e vetë tashë. Kjo është aja cila neve po nga pregozë, musliman e ka grunë muslimane, vetë musliman e ka po feje se dhe mendoj se ka halal. Jo, nuk e ki halal pa e boni qanë. One vetë po shohë musliman dhe muslimane me problemet e tyre dhe tepër si ka vreshi për hunatë. Po nuk po kuzojnë me thunë drejtë, sepse të në lujnë meqë. Edhe kështu për rritën e fëmijë ujtë i parë i një kopilë. E të rëgjë, kopilë lëku qatë cilë, përveç se të këqia. A të ndërrua dhe zë muslimantë. Mos në e lënjë, mollën e shevet kërkush. Të bëhëm me zotë e vetë vejtës të tonë. Ti tutëm Allah, kërkëm dhe imen Allah, këna me lërgut gjitha këtu. A të ndërrua dhe zë, duke mos më më bërkohë. Frigojnë Allah, të mos i bëni Allah të rivalitet, sepse shirkë dhe zullume i ma'i malë, Allah në e falë tjara për dhalim. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin ta'zima lin-nabiyyi wa takrimi lis-safiyyi faqala 'azza wa jalla min qa'ila mukhbira wa amira inna Allaha wa malaa'ikatahu yusalluna 'alan-nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima bis-salawati Muhammad 'alayhi salam. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbena atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban. Të dërua vëzë, gati harrova, po së më lanë në gabuë gjemati, kemi fillu minarën, e kemi pati sa. Sa gjamië, Allah mësë pare shpërblet personi cili është të nëpënua, dhe Allah jasheroft, mion 5 veçarë cilë në kasë mund për i diabeti për shtjetë, lënë Allah në që Allah jasheroft. Dhe është të punu këtë punë fisë e bilila, krejtë këtë punë, është të po për zotë, nuk është të po për parë. Po ta është kejtë kjo punë për jetë kërshë si shesheni për pare. Sepse kejtë nuk përguna mi blejë dhe ku kena shku qmime t'i kalonë të veçanta për gjami. Edhe pëse s'kalonë kontribut, kalonë kontribut në qmime. Allah është për blejë duke njëzë dhe firma Aslani në përsh Kosovë, kalonë me një qmime të veçantë këtë materiale. Atëherë ne, dikon 2, 3.000, 3.500 për në kushtën kërejtë kjo, kjo për projekt. I kësha lutë. Që mos me qitë ka një cent, po qëti pak ma shumë se jene të donë për gjamit zotë, për shpitë zotë. E të kryna mos lypëm gjdo gjëmo më bo keqë, por më përëvim edhe ne vejtë në keqë të lypë për gjdo gjëmo. E dim se jene keqë. Mirë po varë shonta, jene të në ka uvarë shonta juve, edhe neve që me një herë të aprofundojmë, inshallah ta'ala, duke di që fillimi mujtë, edhe jo në fund mujtë i kene donë 552 euro mujtë i kaluar, gjëmo në funit, 552 euro, dhe një gjëmo në para saj i kene donë 700 euro. Do të thotë, tash nuk jemi largë, mirë për prakë jemi largë dhe pëndihem vetën keqë. Duke di se dhe të gjërimi nuk e kemë regullë, se pati të kodët e ebërënë, nuk pëndihem mirë. Edhe ne dim ku e defekti. Do të disa kodët e kanë probleme me edhe me zgjërimin. Atëherë të kompletojnë gjaminë, duke di dhe vecet e kemi, se pa përfënduara, bënë solidarë sa të keni mëmsi, Allah ishallah ja ojep edhe juve edhe neve gjithve, dhe përfëndojmë këtë projektë madhëve cilën e kanë njëzë lezret muslimat të cilët përpunojnë, jënë një për dhejtra. Dhejtra e të punume, fisë e bilila, po është përvlojnë njerëzit. Që të mos të rritë Allah është përblek, kurse vjetrit duke di se koha nuk është për punë takë, po lutën për la, për ju binë u shqenë, po interesohen për ta, Allah është përblek, duke di se të gjithë të punëtorë jemi të quët e restorani Prizreni. Janë duke hamër, halas e kena paguas atër, këtë punëtorë për duke mi quë. Atëherë dhe më thonë, kemi nevoj për juve. Atëherë dikush që të shëronë, do të shka të Prizreni dhe të paguam shqimin. Që, një zhjedhje, tjetëri anena, tjetëri blenë rritat, tjetëri blenë ato dhe u kryhen, për një lehetare. Atëherë dhe më thonë, këtë projekti, diku ka 3.500 euro, që që kena goni matematikë, duku më sëmujtë, mi se kjo puna, për zjerë punën tjetër, mirë po, këtu po lybën të pare, inshallah Allah Gjellewala, me vejtë jenë dhe më thonë, edhe 1.200 euro, se nëse zgaboj kajtë. Kurse më nga më gojnë edhe 2.500 euro. Bënë e solidarë, inshallah Allah Gjellewala, ju ndjevë, e ofsheron familjen e juaj për atje që ka jepni, Allah ja ofret sot jarëve. Inna Allah ja mërë bilhadu vë lëksani vë hita i dhe kurba vë enha në fakshaj vë mënkeri vë lëbagi. Ja idhë vë mënda alë.